tanë punë që e ban njëri në mëngjes dhe i qelë syntë gradualisht, ndaj kuj dush me kanë mirë njës që ta ka mundësu me pa edhe njerë jetën, me shiu jetën. Ndaj kuj. Dhe kush ka intervenu që ti me fjeti qetë? Edhe ku qosh me pa pra që jetë apo vazhdonë? Ti bjen në gjumë, milarda, milarda qështjen trupin tanë, lëvizin, me lejnë e kujna. Me lejnë ati që i ka kriju, Allah dhe gjelën. Ti flenë po se kur di zemrën tane me të rejë. Edhe s'kujdesh është kur flenë më përve vetën tane. E në qovë se të zgjohësh, ku shë ka marë përsi për me të arrujt mendjen tane, trupin tanë, milarda dhe milarda qëliza që funksionojnë trupin tanë. Pra në momenti kur del gjumi, që ka du të me dhanë muslimani? Kanë du të me falenderu? Me thonë, alhamdulillah, o Zotë, unë e këksha gjallë dhe sotë. Edhe njerë po e shio jetën, edhe një ditë po e shofë të linë djeli, dhe një ditë po e shofë antarë të familje, se më dhe këshu më radhë. Pra e falenderojnë Zotin e madrishu. Për ata të ndëruar vëzër, ata të cëllët i mashtronë vetë vetja vetë këtë botë, ata të cëllët mendojnë se janë mirë njësë ndaj Zotit, edhe e thonë jetës e botë, po, unë jam mirë njësë ndaj Zotit, bele shumë e falendrojë Zotin, këta kanë më zhgënjën botën tjetër ku të logaritën për minjojnë ndaj Zotit madrishmë. Sepse Zotit madrishmë vetëm për njënën për pjesëve trupit ku t'ja qëtë në kanarë, dhe shef që njeriu s'ka qenë falenderu nga sajtë mirë që ka pasë. Zotin e rujtë një shembl tjeshtë. Po të sprovosh një jetën kësaj bote, vesh një avë ditë me të mshelë synë dhe mësme pa jetën me synë. Kishë pa shumë vesh një avë. Vesh një avë ditë mësme pa. E merë vesh se shfaransije pas kanë pjesët e trupit në trupin tanë që janë dhurat për Zotë madrishu. Që si ka baru as kush, përveç ati që ka kriju. Dhe shef se sa jemi njës ndaj Zotët madrishu. Apo Zotë në rujtë njëriju së pravohet njëtë e se bote me smundje, dhe shef se sa ka pas rëndësi shëndetin njëtën e ti. Pra nuk ka njëtën e kësej bote, nuk ka njëtën e kësej bote, dikush që i kemi borgjë ma shumë se sa Zotët madrishu. Dhe nuk meriton as kush njëtën e kësej bote, falëndërim më të sinqert, më të drejt, më të madh se sa Zotët madrishu. Por ata të ndëruar vëlezër, është prej sunetet në islam, është prej traditës islame, që dhe fjallën kur ta nismi me amin Allah, me thonë alhamdulillah, falëndërimit e vëzotë. E pasaj me folë që ka të me thonë ti. Sepse edhe kur flasmi mirë, e kemi për Zotët madrishu. Edhe kur flasmi dhe sëqaroj mirë, një të rëpërdiqme, kush do për neve, ta kishë parasysh që ekipi Allah të zë u gjelë. Ekipi Allah të zë u gjelë dijen, dhe të ka dhënë menqurin dhe të ka dhënë mënyrën se si ti fletë. Allahu ka thënë, ka folë Kur'an për këtë qështje. Ka thënë, elen në gjaluaj në i, asë që kam dhënë njëri ju dy sytë në balë, që a i me pa dhe me përshkru botën, u alisanën u shëfetejn, dhe i kemi dhënë busë dhe gjuhën, që a i fletë mirë dhe fletë rjedhë shumë. Edhe kur fletë kështu, pra ta di se ekipi e Zotit madrishu. Dhe do t'jesht më njës, ndaj Zotit madrishum, pra Allahu Gjelle Gjelalu e don një gjumë e cilë është më njës, ndaj Allahu të Zotit Gjelalu.